Pitoria e Aleksandr Vucic në zgjedhjet të parlamentare është par me skepticizm dhe me kritika për ata që kanë në shqetsim përsa i takon demokracisë në Beograd, por sidomos respektimit të të drejtave të shqiptarve atje dhe mandej dialogut midisë Kosovës dhe Beogradit. Kam në lidhje nga zyrihu Envero Bellin, redaktori gazetës Zvicerane, Tages Ancaiger. Mirëmbroma, falemderit Enver që në. Përshëndetje, falemderit. Sa me ndonë që kanë dikuar bojkoti i opozitës në fitoren rrëth 60% të vucicis në këto zgjedje? Po, pjesmarja në votime, ose në zgjedjet parlamentarën në Serbi duhet jetë nën 50% që nuk është shenje mirë, sidomos në qendrat urbane, përfshirë dhe kryqytetin Beogradin ka pasur një bojkotim të seksuar, por me gjithat nuk mund të moho se kjo është një sukses i presidentit Vucic, i cili e, gjithë fushatën zgjedhore e pati shëndruar në një show të një njeriu, madje edhe pjesmarja në zgjedhje ka qenë me titullin Aleksandr Vucic për femijët tanë, të, të më thënë nuk ka figuruar asemri i partisët i, këtu kemi, të më thënë, në kurërzimin e një beteje disa vjeqare populiste të Vucicit, dhe Bojkoti për kunder zërave të opozitës që ka pasur sukses, me gjithat nuk mund të shikot, shihet si sukses shumë i madhë, sepse uh, me gjithat nëse gjysme e votuzve marën pjesë, uh, atëherë kemi të bëjmë e një përkrahjet të konsiderushme të që gëzon vuqichi në Serbijë. Qëfar do të thotë për vetë vëqit që kjo fitore e ti? është më shumë një karta bjanka për veprimtarin e ti të tanishme dhe të, në të artmen, apo realisht është një mbështetje gjenuine që i vjen nga populli ti në Serbi? Po du të pasur parasysh se uh, vëqit nëse i përjaçtojmë këto elementet shoqëru se si që është populizmë, si se është dominimi i medjave, nuk është se në fushën e ekonomisë nuk ka pasur disa suksese, investimet nga jashtë po rritën në Serbi, kështu që Vuqi që, që ka kryuar atë margjin e politikanit i cili është baba i kombit që kujdesit për të gjithë njerëzit nga njerë, fitot për shtypja saj është nuk flekur dhe punon 25 orë në dit, jo 24, 25, dhe kjo naturisht që e kam bështetër pak opoziten për muri, opozita sërbe është jazakonisht e dobet e përqare, polarizuar më njëra tjetër, nuk ka ndo një ide asë saj përket gjithës të qështjës Kosovë, asë saj përket balafacimit me të kaluarën, asë saj përket idejeve se si ta sfidoj uh, Vucicin, kështu që shumica e sërbëve e kanë partë e kë shpresën kryesore, ose shpresën e vetme, mandej si në shumicën e vendeve të Balkanit, por sidomos në Serbija, njerëzit në këto kohëra pak si më të vështira dhe përshka këtë pandemisë kërkojnë një udhëheqës me dorë të fort, me grosh të fort i cili u pri natyre. Fitorja Vucicit i mundësën natyrisht që të ndryshoj preambullën e kushtetutës Republikës e Serbisë. në preambullën e kushtetutës shkruan që Kosova është pjesë e Serbisë dhe kjo natyrisht është penges për gjdo loj kompromisi levizje drejt njohës e Kosovës, se a do ta njoh Serbia Kosovën kjo mbetet për të parë nuk duhet të qenë shumë optimist për shkak se zoti Vučić si ka bërë të ditën edhe javën e kaluar se nuk i mjafton si shpërblim për njohjen e Kosovës hyrja në BE por kërkon edhe shpërblime të tjera ai nuk e thot shumë hapër por edhe si thua E, si që mund të sejmë edhe në doshtë të në, këto degët e pëmve e dinë se që farë kërkonë Serbia. Serbia kërkon një pjesë të teritorit Kosovës dhe kërkon mundësisht një rol edhe më të madhë në Bosnje me një perspektiva fatë gjatë edhe të ndarjes e Bosnës. Përse i takon faktorit nërkomtar, bashkimi e Europian, por dhe të tjerë reaguan me njëherë duke e, e, e vlerësuar këtë rezultat procesin zgjedor, më saktë, Gjë që për disa u quajt si një mbështetje e bashkimit e Europian në rasin konkret, ndaj një procesi ku nuk mori pjesë opozita, kishte dhe akuza se për mbështetje kleptokracia në, në Balkan nga, nga Bruxelli. A është kjo një mënyrë të pak të nëse analizojnë bashkimin e Europian dhe qasjen e ti për të mbajtur mirë me vucic dheri sa të arrit një marveshe me Kosovën, apo realisht ata nuk kando një shqecim për procesin zjedhor dhe fitore në vucic? Unioni Evropian ka disa vite që është pajtuar me njerëzit politikanët e fuqeshëm në Balkan, për aq kohë sa ataj garantoj një loj stabiliteti, Unioni Evropian duket se nuk ka ndonjë problem të madhë, dhe kjo është pasoj edhe e ndryshimeve disa vjeqare që ka ndodhë në Unionin Evropian. Unioni Evropian para 10 vite ka qenë një organizatë rast e shteteve që ka luftuar për shumë vlera në, edhe në vendet që kanë pasur aspirata të hynë në BE, por me triumfin e forcave populiste në Evropën lindore janë relativizuar edhe vlerat, natyrisht që kur e shikon që edhe Hungaria është shtetë antari i BE-s, por sa i përket sundimit të ligjit, sa i përket funksionimit të demokraci, sa i përket trajtimit të opozitës, nuk dalon shumë esencialisht nga, nga Serbia. Dhe nuk është edhe befasie ma dhe që uh, komisari i bejes për zgjerim është një uh, hungarez i cili me një farë mënyre e lavdroj e fitorën e, e vëqicit. Kështë uh, që kjo nuk është ndonjë një do një befasie ma dhe sepse kemi një relativizim të vlerave për të cilat uh, angazhohet Unioni Evropian. Por tani për tani, tani për tani Unioni Evropian është rehat nëse në Balkan uh, sundojnë njerëzit e fuqishëm të cilët garantojnë një farë stabiliteti si përfaqësor dhe nuk i shkaktojnë probleme BE-së. Gjasat e antarësimit të shpejt të këtyre vendeve në BE janë baras me zero, shikoni Serbia është duke negociuar me BE-në që disa vite, por për 35 kapitoj për antarësim në BE vetëm dy janë përmbyllur. Dhe më thonë, gjithë shka faktikisht është një, një farës dhe kjo kujtanë edhe Barcelonën, nga kohë është përbërës i Jugoslavijës, kur e pjusin atë ushtarin Sloven, Jugoslav, pëse po luftoni kundë Slovenistat, po ne po bëhem i sikur po i pengojmë këta të pavarësohën e këta po bëhen sikur po bëhen të pavarur. Dhe më thonë, kemi një mashtrim të dyanëshëm dhe për interesat afat shkurtra të, të stabilitetit politik në rajon. Mm -hmm. Rubili, në reagimin të uaj në rejtë sociale, ju thoni se kjo fitore i jep vëqicit komoditet për të negociuar me Kosovën. Përse me ndoni kështu? Po, a i kontrolon tani prej 250 vendeve në parlament, mes 180 dhe 190 vende në parlament. Dhe më thënë, këto janë, kjo është një shumic me cilësi post-sovjetike. Dhe më thënë, kështu, këso komoditeti ka vetëm, vetëm zoti Putin, asë Erdogani nuk ka me këso komoditeti dhe natyrisht që Vucic tani ka mundësi të, të, të marrë vendime dhe të mdha në parlament, si që e përmendë dhe merë të ndryshimin e uh, kushtetutës, e cila pasaj dhe t'i hapë të rrugë për uh, uh, të shkojnë drejt njohë e Kosovës, nësa e vërtet të e ka ndërmend të bëjt diqka të tjilë, por këtu dhe të pasër shumë kujdes, sepse a mund të luaj të loz me kartat e ndryshme dhe në fund të mos e pranoj Kosovën, por të tentoj të përfitoj diçka nga përëndimi dhe këtë e ka bërë të qartë. Po bërë i përshtypi në reagimin të uaj gjithashtu faktis se ndryshen nga zërat e tjere veçanërisht në Prishtin, por edhe në Shqipri, që folun me entuziasm dhe nota vlerësimi për hyrjen e disa deputetve shqiptar në kuvëndin e Serbis, ju e shihni me, me dyshim edhe për faktin se kjo mund të përdorit si fasad nga vucic për të thënë se ja të drejtate Shqiptarëve në Serbi janë të respektuara. Po, kjo është rreziku dhe ndërkohë kemi edhe një korrigjim të rezultateve se mbrëm kishte kështu një brohoritje të madhe mes Prishtinës dhe Tiranës se Shkupit se shqiptarët po futen në parlamentin e servis me katër deputet, duket se do të jenë vetëm 2, maksimum 3 në komunën e Bujanocit ende nuk është e qartë a kanë fituar partitë shqiptare apo ka fituar partia e Vuçiçit ndonse me popullësi shumit janë shqiptarët, por shqiptarët kishin në këtë komunë 5 lista, dhe më në futën si paka shumë si grup heterogen, ndërka që pala sërbe kishte vetëm 2 lista, Vucic mund të përdorë shumë mirë këtë rezultat të zgjedhjeve në luginën e preshevës, për të thënë se nuk ka kur farë nevoje që ajtë të bëjnë do një shkëmbim të teritorit me Kosovën, sepse shqiptarët në Republikën e Serbis janë shumë mirë të integruar, ndërkohë që shtypja tyre po vazhdonë, ka gjithë një më shumë njerës të ziletan kohën se uh, autoritetet sërbe po i uh, shlujnë, po i heqin nga registrat civil dhe ata faktikisht po humbin edhe drejten e banimit edhe të shtetsis në atë vendë por në aspektin në afat shkortër, në afat mesëm, vëqish mund të ashfrutzoj për, për interesat e ti dhe ishte indikative se si Serbia lejoj që Ministri ashtë në Shqipëris faktikisht të bëhet pjesë e fushatës elektorale në luginën e preshevës, gjë që në të kaluar në kur nuk ka ndodhër, dhe nga njëherë duhet të thjesht të mendojmë se uh, ku në qënë si të themi një dashamirësi e befasishme e vëqishit. Po hedhë dyshime që uh, tirana zyrtare uh, arritit ti bashkoj faktorin shqiptarë në preshev me bekimin dhe kjo rezultat ka dhe bekimin e vucicit, ka një koordinim, një bashpunim i distiranës e Beogradin të rast? Po mund të amarë me mendë se si kur mos kishte një bekim të vucicit, mediat e kontroluar nga vucicit do të dilnin me tituj se si Shqipëria i shpalli luftë Serbisë dhe u fut në preshevë. Dekord, e mora paka shumë shien e, e qëndrimi tuaj. Me gjitha të, si mendoni se do të ndikoj kjo fitore e Vucic në rajon gjithashtu, pra për te dialogut me, me Prishtinën, në rajon, a do të fuqizohet roli i ti edhe në mardëni me Shqiprin apo me Macedonin e Veriut? është shtirë të thuhet naturisht që ambicjet e Serbis janë që të luaj një rol dominant në rajon, ta zëmë raportet me Kroacin janë mjaftë të fëtohura, por nuk ka pasur atësarem prej se në Kroaci janë bajtër zgjedhjet prezidenciale dhe ka fituar një kandidat social-demokrat. Me Macedonin do të pritët me siguri se qëfar do të ndodhë me zgjedhjet që do të mbahën nga mesi i korrikot në Macedoni, uh -huh. por ambicjet e Serbisë naturisht janë që të luaj gjiskun rol në rajon që të ketë një pozitë të sabotimit, por edhe të dominimit ekonomik, sepse si që po e shohem nga ekonomit në rajon, ekonomia e servisë që ndronë më mirë dhe falë tërheqës e investimeve, shumë investime nga bota jashtë, me Serbia në një farformë është shëndruar dhe një qender të, të industrisë, teknologjisë informative në rajon, me mbi 4.000 firma të ndryshme të vogla që punojnë për kompani përëndimore, kompani të tjera në, në, në përbot, gjë që nuk është, nuk është fakt në vendet të tjera, faktikisht në vendet tjera përkundas e shënuar edhe një tërheqje investitorve. Uh, Robel, ti gjithashtu shikon nuancat në nëzdo lëvizje dhe me të drejt në fakt. Nuk besoj se është rastë si ka një simbolik pasaj në 24 qeshor Vucic viziton Moskën, në 27 Washington DC bashkë me thacin uh, i thiru nga presidenti Amerikan. A shë që ka një kohezion, një uh, shkelje syri, një mirë kuptim në aksin Washington, Mosk, uh, Prishtin, Beograd? Po, sigurisht nuk Nuk më do të spekuloja se akonë të një shkedje syri, por me siguri që ky zhvillim shkon në favor të të gjithë që duan të shtynë për para një marveshje me mes Kosovës dhe Serbisë me gjdo kushtë, se cili këtu i ka motivet e veta, edhe administrata e presidentit Trump, edhe evropianët të cilit janë të irituar pas një gjumi dhe të vjeqarë, që nuk kanë arritur as të liberalizojnë vizat me Kosovën, as të bëjnë presion Serbisë që të ndalë fushatën për që njohën e Kosovës, dhe tani një premtimi thjesht i servise do të ndalë këtë fushatë konsiderot si sukses. Në fakt, do të duhet të ndalë të e kondër, ta që vendet që e kanë përkrahur pavarësin e Kosovës të involvoshin edhe më fuqishëm që të shtohet numri i njohëjeve të Kosovës, por kjo nuk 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 po ndodh për fat keq, edhe për fajin e kaosit politik në Kosovë që po mbreteton, sepse shikoni një kaos disa vjeçar politik në Kosovë çdo partner e irriton dhe kjo natyrisht që nuk e shton entuziazmin e këtyre vendeve për ta ndihmuar Kosovën. Falim derit e edhe për këthjelësin në analizën tuaj për uh, zgjedjet e serbisë dhe fitoren uh, e Aleksandr Vucic, ishim me Nvero redaktor në Gazetën Zviceranet, Tagesan Cajger.